Kryeministri Edi Rama ka qenë pas ditën e hënë për të prezantuar projektin për aeroportin e Vlorës. Banorët e fshatit Akërni ndajnë opinione të ndryshme për projektin e aeroportit të Vlorës. Ata shprehen se presin të ndryshojë tërësisht jeta e tyre, jo vetëm e njësisë administrative në Vosel e Vlorës, por edhe mbar rajonit të jugut të Shqipërisë. Ne mendojmë për të bërë sa më mirë e mirë, sa më shpejt të filloj puna. Fshatin e këtu ndrejtje më mirë dhe së dhe fshatin është për i bretë zotit. I gjenë më të mirë, po e ka mundësi të bëne sa më shpejt. Qartë të themin e ma, gjithë njërzit e presen, jo dhe rrugën, jo dhe atë duan të bëjnë. Qenë fjerë, derin Vlorë, këtu e kam pozicionin, për rrugën, për aerodromi, për gjithë. Shumë mirë, do rregullohet popullësia, do rregullohet njërzit në punë, do vetë një investim, do rregullohet njërzit, se janë të gjithë pa punë. Rrugët e gjithë, ujë do rregullohet, drejtë do rregullohet, drejtë ja të rregullohet, po. Ujë po njëherë, do bëjnë ambulanta, do rregullohet shkolla, do rregullohet rrugët. Tërë të bëhet, se tërë të bëhet të rajin dhe stimi mas. Keni besim? Po, si që s'kemi besim, shumë bile, jo pak. Por gjurmët e aeroportit Akërnis janë shumë më të hershme. Vlora ka hyrë në historinë e fluturimeve në Shqipëri në 1914, kur u poshtua nga italianët. Ata ngritë një kamp aviacioni për qëllime ushtarake, po përveç avionëve të zakonshëm, përfshinte edhe një bazë hidrovolantësh. Në vitet 30-40, transporti aeror në Shqipëri mori një hov, lidhur kjo dhe me faktin se u ndërtuan shumë aerodrome, thuajse në të gjitha qytetet kryesore të vendit. Në këtë periudhë, Shqipëria rezulton si një ndër vendet e ralla në botë që kishte më shumë të zhvilluar transportin e brendshëm ajror se sa format e tjera të transportit. Për sa i përket Vlorës, në vitet 40, aeroporti i këtij qyteti filloi të zhvillonte tre linja fluturimesh: Vlorë-Gjirokastër, ku bileta kushtonte 11 franga ari për person, Vlorë-Rom, që kushtonte 90 franga ari, dhe Vlorë-Tiranë, 17 franga ari.